Përshëndetje. Në një klasë të universitetit, një profesor psikologjie japi leksionin duke mësuar mbi parimet e menaxhimit të stresit studentëve. Ai u ofrua tavolinës së tij dhe mori një gotë me ujë. Studentët, në pritje të pyetje standarde që e bëjnë të gjithë, nëse është gota gjysmë plot apo gjysmë bosh, kjo nuk ndodhi. Në vend të kësaj, profesori me një buzëqeshje në fytyrë pyeti sa e rëndë është kjo gotë. Nga salla u dëgjuan përgjigje të ndryshme, jo është kaq gram, jo është kaq. Dhe ai u përgjigj. Nga këndvështrimi, pesha absolute e kësaj gote nuk ka fare rëndësi. Gjithçka varet sa kohë e mbaj atë në dorë. Nëse e mbaj në dorë për 1 apo 2 minuta, është shumë e lehtë. Nëse e mbaj për 1 orë rresht, pesha e saj mund të më krijojë pak dhimbje në dorë. Por nëse e mbaj drejt për një ditë të tërë, krahu im do të mpijet plotësisht dhe do të paralizohet. Do të më duhet të hedh gotën në dysheme. Në çdo rast, pesha e gotës nuk ndryshon, por sa më gjatë e mbaj, aq më e rëndë do të duket. E duke dëgjuar këtë histori, jam i sigurt që e kuptoni alegorinë e gotës së ujit. Ankthet dhe shqetësimet tuaja në jetë janë shumë të ngjashme me këtë gotë. Kur mendoni për këtë, asgjë nuk ndodh. Ja mendoni pak më gjatë, dhe do dhëm dora. Mendoni për të gjatë gjithë ditës dhe do të ndjeni një dorë të mpirë dhe të paralizuar. Në pamundësi për të bërë asgjë tjetër, derisa t'i lini mendimet të shkojnë. Sigurisht është e rëndësishme të njihni ankthet dhe shqetësimet tuaja. Megjithatë, është po aq e rëndësishme të mbani mend që t'i lini të shkojnë ato mendime që ju lodhin, të ulni gotën poshtë pra shqetësimet tuaja, duke mbajtur dorën të qetë që të mund të bëni diçka për to. Çfarëdo që të ndodh në ditën tuaj, sa më shpejt që të mundeni, në mbrëmje, hiqni të gjithë barrat e këqija mendimet që kishin në kokë. Mos i mbani me vete për tërë natën, sepse të nesmen do të zgjoni me një trup të lodhur, të mpirë dhe të paralizuar, në pamundësi për të bërë ndonjë gjë drastike. Nëse ende ndjeni peshën e stresit të dieshëm, është një shenjë e fortë se është koha për të ulur gotën. Pushoni dhe do të gjeni forcë për të marrë përsëri me gjërat e bukura. Mbani mend, fuqia juaj jeni ju, dhe kjo fuqi është brenda jush. Miq, këtë duhet të thosha në këtë video. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Kush të dëshirojë mund të bëjë dhe shënimet e tij, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe për të marrë videot e reja që unë në kanalin tim. Dhe deri në videon tjetër, mirë takofsh.